Qeverisje për 4 vjet. E kemi pa që ka nërë kërkesat prej administratës Trump. Ja, sa i përket, përket shkëmbimit të rritoreve, kanë spjegue eksponent e administratës Trump. Ka orë dhe prej administratës Trump, ka orë dhe vetë nga Polt. A, do me thonë, tashko ka... Orë dhe nga Polt e përshira, është shpjegume, po këtë interpretoj e sakt. Kënë ka i rëzikë shumë kënë hili? Kush është sot për shkëmbim të rritoreve, së për e kuptaj? Cila parti politike ka dojnë, ka thonë që... PSD e ka dojnë. A, keni thonë që do të thotë VV-ja e ndarjen e Kosovës. LDK ne kemi pas zotin nënkryetarin, zotin Lutfi Aziri, që ka qenë prej zërave të izoluar që ka pas thënë për shkëmbim territoreve, kemi pas të në studio, konfirmama ard, edhe tha për LDK në kjo ide. Pa, keni thonë që në studio që është negociuar për shkëmbim territoreve. Jem të të pyse, kur të një hipoteze, e edhe hipoteze në presidentit, në administratën Trump. Bazon në diçka, pas shkofit jetë bazon. Diskutimet, a janë bon në administratën Trump, pa, keni thonë ju vetë. O, më s'falë përmenë, që ka zë kështë cila parti për thëtë për shkëmbim teritorë, që ta jepa që ta di, ta debatojnë. Para, unë... Cila parti për cila breqësime që janë parlamentare. A ke qenë ti vetë, që ke thonë, kryeministri Kurti ka ndalë idejnë për shkëmbim teritorë? Kur kam thonë? 500 herë ke thonë. Ka ndalë? A, po. Po, ka posë... Që e kam thonë e ka ndalë. E ka ndalë ata që e ka njësë. Që e kam thonë në këtë formë. Fuqit e mdoj e ka ndosë. Por ma mund të dalaj, po qëllimi njëjt ka qenë. Pikrisht... Dhe gjë, apo këthemi të partit politike, së me dhe të këtu mujë me folë të ndatën edhe më së me ardhën. Pa kërë, këthemi... Ako partner në jemi... Ku po gjemë bazë. E situatën Kosovë. O po zhali. Po gjemë bazë për cilë partit. Këthemi të raportet hipotetike që mund të ketë qeveria Kurti me administratën e... Ana hipotetike në mujë me thonë edhe raportet edhe matë mirë asa që i ka ndru me Bajdeni, se me Bajdenin ka investu e ka përkra... Shkodra ke shumë optimist në raportet, po e kemi një figurë që e kemi një figurë që po e shojmë këtu në video vallë. Richard Brennan, i cili ka qenë pozhari, ka qenë konsistent në deklaratat e tij kundër Kurtit. E ka quajtur edhe anti-amerikan, e ka quajtur edhe fashist Albin Kurti. Sakt. Dhe hipotetikisht ose me gjas mund të jetë sekretar shteti. Cila do të jetë qasja e kësaj administrate të re të Shteteve Bashkuara të Amerikës me Trumpin krye, me Brennanin? Për le dalin këta kur thotë për shambull, Zoti Grevnell, nëse tashti për e ngushtojmë hipotezën, bëhet për fajsus për Balkanin, emisar, qështë dhe qëta qëni, do tjetë Eskobar jarë shëma, po qëfar do pozicionit që të merë, nëse dëne i më ushonë në këtë loj komunikimi, dhe të në tregonë për këtë cili është për Amerikanit, që ta rëzën qeverin gjatë pandemis, kur rezikoj shëndeti popullatës, eksistenca jonë, edhe dolen, përfajsus të LDK-s thanë në japi 7 dit afat edhe thanë brenda 7 ditve në lejmërët të gjithë dit, 6, 5, 4, 3, 2. Zotria që e ka thonë është i grupit parlamentarë. Albin Kurti ka kërë për dryrën punë të mërëshme dhe ka luduar në rëzimin e qeverisë ti. Po, se ka pasë e është zoti Gashi që është shefi grupit parlamentarë, pra unë nuk po flasë gjana për menësh, si kur që shfolit zoni që mundot kështu ashtu. Ka pon sef më bo pak fakturaj, se zbese që ka komuniku heq me zotin Gashjaj. Nuk me ndoj që ashtu bëhet faktur nëse e ka... është sindromi politikanve në Kosovë. Du të besoj që është politikan juriz... Pikspori më lejo vetëm pak. Aspektin strategi politik. Vetëm pak më lejo. Pikspori... Për një strategi dhe për një përbalje...